Ish presidenti Alfred Moisiu sugjeron klasën politike që kriza t'i zgjidh vetë dhe jo t'i drejtohen gjithmonë ndërkombëtarve. Ish kreu shteti cilë në vëmendje vitin 2007, krizën parazgjedhore lokale, kur ai ishte president, për të dhënë një shembull se si mund të gjendet zgjidhja kur politikanët bëhen bashk. Ne shpesh jemi drejtuar të hujve që dhe bëjnë të punë. Jo se miqtan, aleatan, nuk e ndjejnë për njësine, nuk kanë dëshirë të animojnë, por ne këto gjerët duhet i zhidhin vetë. Por politika shqiptare është vështirë. Unë ju e mani mendë mase 2007, janarin, kishmi një proces shumë të kontroluar, përse për këtë zgjedhjeve që u bërë atyre për pushtetin lokal, vendor, edhe unë dhe nëroa i mlodha politikanë dhe i mbajta 28 orë me pizza me qaj dhe rëthën, dhe sa vendosëm që ram dhe akord shkërë të mandeti për të zgjidhë të punë. Nuk e quan të vonuar vendimin e kreut aktual të shtetit Bujani Shani për të dekretuar ministrat e rinj, duke dhënë se në rasti specifike duhet të priten verifikimet e institucioneve përkatëse.